Janor të meri për banorët në shkopet të Milotit. Toka po u rëshket ndër këmbë. Shkarjet nisën 7 ditë pas përmbytjeve dhe fenomeni duket i pabesueshëm. Ki fenomen nuk ka ndodhur kurrë ndonjëherë. Toka është qarë si kur të ketë shpërthyer një vulkan, kurse banesat janë shkëtëruar e këthyër në gërmadha. Ta natën në këna në vish. Natën, shuhut mi fjalë, himre në dilë jashtë, to dhanë mi fjalë për sekund të lujë shpeja. Ska që manet në bomo, këto kjo kjo marru komplet, a shem komplet. Shkëputja e tokës nisi orëve të natës, paniku mbërtheu familjet në një kodër, të tmerruar fillimisht nxorën fëmijët. Rreth në vijë ajrore 2 kilometra. Dhe ka ikë si fashë mali kret, dhe toka vetëm ka ardhur duke u mbledh kështu. Dhe shtëpiat i ka bërë pa banueshme, se nuk po pyesin për tokat. Dole me vrap prej frike, morëm dy fëmijë, kam dy fëmijë të vegjël, i kam lënë poshtë. Te komshiu atje se suni majm to. Fillon fëmijët të portet, u tmerrun fëmijët kret. Po pa në venin të hektu të ra murët të poshtë. Na i na shumë të friksum. Gjithë natën kena nejtë për jashta, venja shtërshqit kanë e kanë, vetëm kena ngellë majet një guri shpia. Pamjet që po ndiqni janë të ngjashme me ato që shkaktoi tërmeti i madh në Shkodër. Banorët kërkojnë dim që dikush t'i largohi prej aty. Toka vazhdon të rëshkas dhe ata kanë frikë se në një natë nuk do të fundosen edhe vetë.